05, çdo shtunë në orën 20:20 në televizionin Festina. Informatat më të reja nga rubrika e showbizit mund t'i ndjeqni vetëm në 05 në televizionin Festina. Në 05, çdo të shtunë nga ora 20:20 në televizionin Festina. Emisionin 05, intervista me mysafir të ndryshëm në studio. Qëndroni me emisionin 05. Për ata që mundsojnë realizimin e emisionit në 05, është kompania Nderimi, ndërtimi i banesave afariste, Agjencioni Turistik Kosova Air, Mobileria Vlade, si dhe për duken tona që përkujdesen gjithmonë, de facto dhe IA Center. Pasi falenderuam sponsorat e emisionit në 05, tashmë është koha për të treguar edhe për një paralajmërim të një këngëtari. Është këngëtarja nga Shqipëria, Enca, e cila ka paralajmëruar projektin e saj më tri muzikor. Enca nuk ka dhënë më shumë detaje nga ky projekt, vetëm ka paralajmëruar fansat e muzikës së saj se së shpejti do vije me një projekt të ri, e që pa dyshim e thënë Sola se do jetë një projekt i pëlqyer, pasi që rollher ose asnjëherë themi ka projekte që nuk i që nuk rezultojnë të suksesshme nga Enca. Një informat tjetër nga rubrika Showbizit është nga reperi i Gjilanit Nilbi. Ai ka publikuar projektin më të ri të tituluar Hustle. Si zakonisht për instrumentalin u përkujdes Flow Music dhe për tekstin vetë reperi. Edhe ky projekt është i shoqëruar me një super videoklip. E ndjekim projektin muzikor nga Nilbi. Nëse në luft me pare të së më keni mu, s'ke me mni mu, as mi numru, as mi argju.
Miqdashur, tashmë është koha të flasim për një projekt të ri të publikuar. Është fjala për projektin Çabone të publikuar pra gjatë kësaj jave nga tre reperët fantastik në vendin tonë. Nga Ledri Vula, Lumi Bi dhe Gjeko, të cilët janë bërë bashkë për të sjellur një super projekt. Ky projekt ka rezultuar të jetë mjaft i suksesshëm, pra ashtu edhe siç ishim pritshmërit. Sora themi para publikimit dhe është i shoqëruar edhe me një super videoklip. Pra e treguam që ka rezultuar i suksesshëm ky projekt, por përveç këtij lojmi, pra edhe djali Ledri Vula është edhe një lajm tjetër që nuk ka të bëjë me muzikë, është vetë aksidentu të themi në lagjen e tij ku jeton pra aty, e siç duket si rast si shkak i këtij aksidenti ka ardhur përdorimi i telefonit gjatë ngasjes së makinës, ku Ledri vetë e ka pranuar themi këtë dhe ka dhënë një lajm mjaft mirë për ne dhe për gjithë adhuruesit e tij që mos të përdorim telefonin gjatë ngasjes së makinës. Ndërsa është e rëndësishme Sora që këtë e ka kalu Ledri pa lëndime të mëdha, vetëm ishte një goditja e lehtë themi kushit të plerave, por siç duket është jo e rrezikshme ka qenë. E rëndësishme është se Ledrin e kemi mirë dhe në vazhdim me përcjellim Çabonin nga Ledri Vula, Lumi Bi dhe Gjeko. Tekstin e fillet e tekstin fails, vi me lëshu një pon që vi me sjell, qa që më borz mi shti ketë në gjell, ti si për pip shko për si gjell. Dy këngëtar shqiptar të adhuruar shumë, Eremzi Osmani dhe Irkenc Hyka kanë ardhur me një projekt muzikor të titulluar Dasma. Irkenci dhe Eremzia kanë sjellur këtë duet me këtë titull shumë interesant. Kënga vjen shoqëruar me një videoklip nga Valon Haziri, ndërsa për tekstin është përkujdesur vetë artisti Irkenc Hyka. E ndjekim projektin muzikor. Çokce në dasmën tonë, kur unë stita me të maqë. Qysh me kësi në dasmën time. Jemi në një kohë kur artistët tanë posjellin balada të shumta. Një lajm tjetër është se Fuego dhe Arta Kabashi do të vijnë në një bashkëpunim. Këtë ka bërë të ditur vetë reperi në një instastory në Instagram. Miqdashur, ishte kjo e tëra sa i përket pjesës së informacioneve që kemi përgatitur për këtë emision dhe tashmë para se të kalojmë te pjesa e intervistës ku të ftuara kemi një aktor vërtet veçantë. Vlenci këtë edhe një herë se realizimin e emisionin 05 e mundson kompania ndërtimi Nderimi, ndërtimi banesave afariste, agjensioni turistik Kosova Air, mobileria Vladi dhe de facto me EA Center të cilët përkujdesen në çdo emision për dukjet tona. Thank you.
Faleminderit, faleminderit për ftesën. Ju uroj shumë sukses, çau më qute. Ju uroj shumë suksese. Kum mri me po diçka për emisionin tuaj, e bën shumë mirë. Pse pak më çlir me kohë. Faleminderit shumë. Gjëja më e mirë në këtë emision që është, është domethënë ai njeri që u ka bërë skenografi. Mobileria vlogë, e cila e mundëson edhe realizimin e emisionin në Zero Pass. Që është e dim këtë punë. Po, pa tjere, është mështetës e jo më i madhi emisionin. Po, edhe eftoj edhe mështetës tjerë, dhe më thonë, të emisionin, se dhe mështë të vizionin lokale se hezitojnë ka pak i dihune sponsorat, po se dhe që tjertë e përgëzoj mobilerin vlogit që juve ju ka mështetë në këtë pikë. Edhe po kjo mobileri, rastësisht ma ka bu kuzhinën në shpitale. Kështu që aty pesoj kuzhinën hobëk në gjesin kështu me rrallë. Është e mirë kjo, jo vetëm jo, por edhe shumë familje tjera, pra kanë mobilje, kuzhina dhe shumë qa tjetër nga mobileria vlogë. Do me thonë tash për këtë pjesë të reklamës më pagun të ja vjerimi. Vjerimi, cili? Sponsorin e moneve. Normal. Okej. E thema të pyetën për po, kemi filluar në sezonin e dytë, domethënë epizoda e tretë e bifes së parlamentit. Ekipën e kemi fantastike në këtë serial. Po fillimin kur kemi filluar në vitin që shkoi të shuj, abden, ose në sezonin e parë, ka qenë në periudhë që nuk u transmitu pe i shtatorit, qytetorit, që është duhet një anisë, po kemi njësë pëthujse në fund sezonës, atë? Problemet teknike kemi pasë në fillim, është normal nga 2-3 epizoda, të më ndryqime, do probleme banale për seriale, po si dështë në tjetë, ekipa edhe energjia është edhe ma e mirë tashtë në sezonën e dytë ku e kemi fillu. Apo me ndonë se jam korrigjua të gabimet sezonit? Po, vrejt pe epizodave, dëmën, tre epizodat që në shku vrejt që teknikisht qëndrojmë shumë mirë, aktorët kemi fillu realisht me njoft një tjetër në për personajët treja që i lujmë tash në bufet parlamentit. Po, thjesht në avyn veç pak ma shumë këta njerës të politikës me në adhonë material neve që nam me qitë në humor manej në bifejt parlamentit. Apo vrejt që ku e shmëri në këtë serial? Në fakt, shif, nuk është që s'ka është që ku shmëri, abëden. Po, të thonë drejtëme dhe me qenë shumë i sinqert, dhe me thonë, nështë ta ne si projekt, si ekip, halas se kemi bo një epizod e cila bëmbuj edhe shpërthen të masa, se shikushmënia është, nëse është parametri mirë klikimet në YouTube, këto, dhe në ka një milion e kështu më radhë një epizod, apo dhe? Prandaj është shikushmënia, por harrojmë faktin se edhe nëse këthemi të kafeneja jo, para sa vjetëve kër u bo, dhe me thonë, dhe me thonë, diku një sezon, mu i me thonë 40 epizod, ati qka kërkush të nga këqyrë neve, apo dhe? U konë një epizod që e majnë menë, si sot, u festive, viti 3, u konë korona, do konë këto lori, festive ka qena, dhe? Që ajo pa të bo bum si epizod, edhe ma nej ka shpërty, ka fetë qashtë. Ka qenë fillimi, qenë një shpërte ma i ma. Po, prandej edhe këtu, edhe me qenë shumë më desë, duhet desat edhe të ka publiko një frymë të rejë, qashtë. Ashtu, se edhe... Më pa që pëndërbëjnë... Më stanin, jo e për jeftu mës. Realisht e vindohë të më ndërbëjnë se është për shembul për dirison e imi mësuar që t'ju shumë në disa rolle ndryshe. Thoj se goti këta artist dhe tash e mi po diçka ndryshe është dirison... I vyrën publikut pak, adhe në mu më shknu edhe mu mësu me batuta të reja. A problemi ma i madhë për neve si profesionist të fushës është... Jo problemi, po qaj është sfida ku ti duesh mësë me qeni njëjtë për rolit në vrallë, abëden. Edhe një të lashe përshamë në epizodën e partë, bifes parlamentit të patë në fillu, dëmën, ishë qasë që kisha dilemë, qasë që kisha tremë në kuptimin e plot të fjallës, sa që në ditë gjirimit, një 3-4 herë jo matë me ike në shpe, abëden, me ike dhe me lorë. Pej tutës, kur hi si personaj i ri, adhen është kogja tutë e madhe, kogja përgjësi e madhe, adhen. Edhe në ardhë si shpet, nuk mujta me kry, adhen në rëthonat mija kam i gra visë personajit.
e pasha zote ku pas një 3-4 momente dhe shati i kikejt. A po ku se është risk kjo për shambull nëse ka aktor ndryshan disa her rullet edhe... Pa dhe më se është, jo, nuk është risk, se po zyra për gjithë shka. Edhe aty tash koka edhe zyra për gjithë shka e në konë dy personajët të ndryshme që i kom lujt. Tash, në bufet parlamentit të dash kemë arme në diçka tjetër. Po koha, do më dhe që është erdhë rëthana me punu dhe me dalë në nxjerim, ke shumë e shkurt që unë me zgjedh diçka edhe me bo për këtë serial të ri. Po ma ne unë e menoj e thjesht edhe u dhe zvjen ajo. Po ke qaq e shpejt edhe qaq u të të qas, apet për përsërit nga kështu ikë në shpe. Me nërë të po, shpesëm që tash më vese i komad. Ja, tash është okej, po vrej, komad është pej momentit kër janë isi me gjiru, man. Prej mas epizodit po. Qash, po më tash është okej, tash jëm në linja, po me pru personajin në pa, thjesht ma ne i vim pa kohë, po zemë edhe skenari, edhe situatat, edhe kështu më rarë. Ty fatos njëjmë prej e serialit humoristi Kafenia Jon. Sa e ke gjithë vetën të ke e serialit Kafenia Jon dhe të byfi e parlamentit? Dhe mendonë se Kafenia ka qenë një ndimis për suksesin karierën të ndër? Në fakt, Kafenia ka qenë nisma e jeme si aktor. Dhe nësë më kom qenë vitin e dytë në studime, kur kena fillu me Kafenia. Vitin e parë, fillimi i vitit dytë si student, ta vëtën? Në fakt, unë e tha me plot gojt që në kafene, unë e kom mësu si zanat punën e aktorit. Se si student, unë e më kohën mrena studime, pa mësu hala që është luët, që është buët, ta vden. Ajo ka qenë qaj qelë si kune edhe e kom mësu zanatin, edhe e kom mësu korekcin në jetë, edhe e kom mësu me respektu punën edhe mani mja dhonë hakun edhe personajit që e kom luët, ta vden. Edhe mande, kjo është njëtë si me thonë, tim ki mu sot, misafer nesër ki dikon tjetër, ty e bën punën njëtë, dhe unë e bëj si të kafeneja, si të bufeja, si anë e bëj punën të eme. Por nëse dënë të ishte mundësia të aktreje prapë të rifilan të kafeneja dhe një serial tjetër, ku dhe ishte vatusit? Kafeneja, dhe nëse? Se... është të dashnja? Po dashnja, so puna e dashnji sport, po o puna e 14 vjetë punë, o vëdhen. 14 vjetë punë me një ekipë ku kena hi beqarë, abëdhen, në mund këtë rinë 22 veqarë, edhe ka përfundu këtë me familje, me fmi, me adhen jetë të pjeku ne pe fillimit, abëdhen. Kështu që kisha zgjedhë kafenin të tonë. Unë e ukon një periudhë kur përneshëm edhe thuj që do të përfundan si projekt kafenin, abëdhen, i thesha producentit të isë, nështë jam në gjendje me nënshku kontrat për kafenin dhe e pleshni me lujtë. Dhe ku të plakëm këtë me kry kafenin. Kjo në botë ndodhë, ka plët projekte që e nisin karierën për shambull aktorët më tri shumë dhe vdesin në atë projekte. Po në vene të mdha në industri të mdha ku ka shumë njerës, për më nejë populatë shumë kushitit serialet. E të na, për më nejë... Po të cështë... Problem që një projekt zgjallë shumë. Po, nuk është problem. Edhe pse realisht 14 vite për kafenin. Jo, në këgja, po, gëgja. Dy tre tendenca i ka pas ma ne muri këthyje mu bo, po të pas sukseshme për ashtu se si projekt ka qenë shumë i shtrajt. Ekipa e madhe, përmënej, edhe na si aktor, plas familja dhe kafeneja, atër kanë qenë dy serit e parat të prodhuara dë venit, apëten. Edhe si standard di aktorve na kemi qema ne në nivel pak ma tjetër, plas edhe me pagesa, edhe me humërtri, edhe me kështu mërë, apëten. Mëndet qëndrushmëria e projektit bot pe i sa është i fort televizionin se produksionin që e bërë, apëten. Rëtë këja ka qëndru burra, është do më tonë 14 vjetë me mojtë një projekt, është, apëten, këgja shënë, po. E dine besoj sa ka qenë epizoda, këgja shtrajt. Mëndet i kura u latë, apëten. Mas jo ndërprej, më ndej hyni në trend kjo puna e këthimit të mjetëve për i klikimeve një YouTube, kështu me radhë, po më ajo ndërprej, kështu që ka mujtë me egzistu në shtasit projekt për i klikimeve, thjesht që i fiton në YouTube
projekte. Po, do të thotë, ndoshta ka qenë mundur që se tash edhe pse nuk është kampania prezente, do të thotë me epizoda treja, ne ende mundemi me kërku në YouTube dhe mos aty me klikimet, do të thotë përfitimet, ka mujnë ndoshta po thumë realizu. Po, mu majtë si projekt. Për shembull, me ta marrë kom pak info të nime, nëse s'ka bëjt që ka shpia. Për shembull, me klikimet që i fitan, do më në e pagun që ka shpinë. I bjen, jo e pagun fizikisht, po e arsyeton bugjetin, e arsyeton bugjetin e pages që ka shpinë. E kam info kështu në generale, jo të sakta, por të kishen kjo periu, nështë ta njena pej arsyeve është kjo që dhe që ka shpinë ka jetë pak më gjatë. Që janë projekte ku janë matë kushtushme, ku ki aktor, ki pagesa, ki njerës shumë ekipe madhe që punojnë për t'a pa një 4-35 minutës që na në fundit, e të vëdhen. Po, pasi që po flasim për rrjetet sociale, pra për YouTube, falem edhe para emisionit realisht, sa me ndonë se rrjetet sociale, të themi, po e dëmtujnë ndoshta një eksartis që është me një projekt. Edhe përfundon projekte, për shembull, mandej, për shembull, unë personalisht, hyje, shikoj ka benin për ty personalisht. Edhe mandej, në bazë imazhit tënde, përfitimet e klikimeve shkojnë te dikush tjetër, që ti nuk paguash më prej atij projekti. Po, kjo, po, e vërtet. Po, këqyre, tash, dami, kur nuk e ki një marveshët shkrume, ose kur nuk e ki një lezgjë i cili e mbronë drejtën e aktorit, ftyrën e aktorit, ose ase, dhe më thonë, ti mund është vëshmi me bëhë qështu nuj, lap, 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 dhe kërë gjithë zbënë, avdhen. Êshtë e kotë, avdhen, kështu që, përderisa je marrë vesh në kuptimin mu kry një projekt me x honorarin, dhe më thonë, ti e gra dhe e bëmë punën tane, por, edhe sështë ligjëresht e bome kjo të natë që thjesht që kjo sheri i mjetëve me unda edhe pej aktorve, edhe pej ekipës, edhe pej ketë njëzve që punojnë në projekt, pej klikimeve mu bo një... Shpërndorje. Po një farë dekzemi shpërndorje të mjetëve, po shpresoj që do të delë në i dikush ose do të bëhet në ligjë të natë që... Shpresojmë se jemi të mangë të kjo pjesë. Po, jemi shumë të mangë. Po me gjitha ato edhe ka ndiku pak edhe puna e rjetëve që e ka mujt pak këtë punën e televizionëve fiksa, vet. Po si të që tjetë kjo është jetë e rejo, trend i ri i jetës edhe na jetojnë, po prapa televizionin në zbanë. Ashtë të realisht. Si të që tjetë ti prapë ki me burë, edhe nëse merësh, përëndzojmë me Facebooku, nëse me YouTube-in, ti ki me burë një si studio edhe për ato, dhe pa tjetë. Që kjo nuk vdes kutia magjike që dhemi ne është kuti magjike edhe qao. Po, kjo punë një përshumë një vestim. Përshumë dhe ki shambull ti televizionet në Shqipni, ata investojnë edhe janë shumë të mdaj. Edhe ta obligojnë ty me ilonë në rjetët me i po ata se e bojnë glamurozat studio e emisionet edhe ti kemi po pa tjetër. Po e thu se përshambull në kanë dëmtu rjetët sociale. Së është dam, rjetët sociale vesh nga ka ndihmu punën e juj. Dhe më thonë, ti, më falë, punën tonë që përbojmë na sot, qëto, ti e ki shumë matë letë sot me e bo edhe me ta pa, përndzojmë nëse, shembol, nëse qëtë emision, në televizion, në x orën, ta shojnë 1000 veta, për shembol, në rjetët sociale, për pak kotu ta shojnë 10-15.000, 20.000, 100.000, 200.000, varët sot, a bëten. Duhon të ndihmojnë në këtë rast. Po për shembull, me vajmende, në kohë transmitimit të kafelinë zonë, kur ka qenë dita transmitimit, ne kemi qëndru të shpia dhe kemi shiku kafelinë tonë. Ndërsa sot janë mundësit, nuk të shikon ndoshta, se shko ku thot që është transmitur një tube dhe... Po, e ka matë letë, dhe më thonë, ketë u shku për t'ja bo matë letë publikut. A pëtën, ato që e bojmë na me pas matë letë publikut. Por një përshqirë së media, ndoftë. Qëllimi është i një, dhe më thonë, na që punojmë të media me punu, ata që punojmë të rjetët me punu, ketë e bojmë për publikun, për njerës me t'po. Maj letë është për ato, nuk mundet me t'vri me t'po, ose do t'me prit një javë me pare prizën, a i thjesht që aty... Kur dhe që ka ko? Po, a pëtën, edhe nuk është të lash aje punë. O, kjo, letësim, kjo, shumë e mirë, po nuk është arsye na mu demoralizu që bojmë këtë punë, edhe na do t'me t'ponu. Përveç rjetëve sociale, klikimeve që biseduam, a ke pasur ndë një ofertë për të qenë bashkëpunim si aktor në ndë një film në Shqipëri?
pasi që të kemi po vetëm në seriale humoristike. Unë e kam një defekt personal që uatë kjo. Nështëta pej komoditetit në profesion që e kumë pas, dhe më thonë, në bashkëpunimet tila, zakonisht për regjisorët e Kosovës ose anasjetas Shqipërisë në Kosovë, dhe më në lypet një audicion, ku regjisori, producenti duhet më ardhë ty edhe me të njoftë si aktor edhe me të testu, të shuj me një qka do të shoftë ajo që i pikët një regjisori atje. Dhe une këto kategorik të më nuk pranojnë këtë pikë me shku edhe me dorë si majmune aty me thomi Rita, unë jam kështu, unë e bëj kështu, na. Po, une ndodhë që e kom keqë, se në këtë botën është bo kjo dhe bo, dhe vazhdanë me u bo, po une nuk jam i tilë që shkoj... I se praktikoj e kur. Ma dje, me omorë shembul këtë të frest. Ne, jo të frest, po të vjetër pak, po të këtu. Dhe më në 2009-ën, vjerë një produksion shumë i madhë i Belgjikës. Edhe asistent regjie është një pej shqiptarve që e te kemë Belgjikë, Gazmen Zhugoli. Edhe ajmë thirë të tas, është një producent, është produksionin shumë i madhë, filmi ka x budgetin që është enorm i madhë budgeti. Fikët, një audicion kemi bo para regjisorit me të po, me të asirë, dhe sa shumë harrohat po, kur zvi. Bam bom, e benzim ka bin, tha, a bon burë, tha, veç përdo me të po. Tha, s'ki me bo kur gjo, a vëdhen. Se në fakt ma shun një farmonologu me mësu në gju flamane, flamanesht. Ta shun e u dashke mu pregadit, këgja një periud gjatë, për një gju që për mu s'kesh hesh kur far kuptimi, a vëdhen, as nuk desha ka mu kap mu marë, një mësu një diçka aty flamanesht, dhe kur shkërën e mi a thonë flamanesht një diçka, a vëdhen. Dhe mund kjo e shumë presion edhe për ata dhe për mu, pa e regjisorin kishë insistu me mpa mu. A vëdhen, për thashmë në mui më ardhë veç me mpaj, po asë me s'ku mësu monolog, asë s'ku mbo ata, asë që amë keni dhona, asë ase. E me nisim mi dreqën shkojnë, do dhona isha jo pun, hina aty e pasha të regjisorin. Edhe thjesht në dhe i thashtë fatë të skrizio aktor, anglesht, fatë të skrizio aktor, sene, ku më punu, thashtë ka që ka dhe vrap, edhe tha falem dhejt për kohën, sene, kur më tirë të ke fitu rolin, a vëdhen. Vete ma prezentim që kur? Me prezentim, po tash manejun e të thasht që se kom në shta me të drejtë, se në vesh një shku me jo që aty, atër në merë rolin të, po dhe kjo pjesa e regjisorve është që kjo që në Shqipni dhe Kosovë, du mu lidhë të pytja që e bone, është që kjo në shta që na nuk bashkëpunojmë shumë me... Une personalisht me pjesën e Shqipni së dhe këtej. Me shef, kur do të shef më gjithdo në rasti, kisha punu, atër së është në terenin tema, është të puna jam, është të punë e bëjë këtë gjamirë, atër. Me qina të fusha aktrimit, fatos, besoj nuk të ndolla pjollën. Ashtë tani, jo. A më ndonë se kërkon një avancim më të lartë fusha aktrimit ende në Kosovë? Këshire, avancimin më të lartë se aktorët në Kosovë nuk ka vend në rajon të botës, po në rajon asë në botë që e kanë ma të mirë se na. Nisë nga pejmeje, dhe mundon i këmë këgja do vjetë tash. Dhe mundon si njeri fillemesht, na para lufte e këmë mri, që përthuj se 90% familje e kemi përjetu skamje, e kemi përjetu skamje, fukara lëfë. Mas lufte, tash të skamja, që si aktor në profesion flas, e den qysh me lujt emocioni kur s'ki, abden. Tutëm pej sërbëve sundimit, që o primare të aktori me lujtë në tutë një gëzim, ato e kemi na tjetume, jo t'imaginume qështë do t'duaj mu tutë pe një situate e. Të manet, të ka pak kur kemi ma fillu me marë jetën, me pasunime, ato me ase, i kemi shumë të fresta na si aktor, manet, në profesion mi adhon hakun emocionet, se sa aji penzojmë Gjermanit që s'ka pas luft që sa, ti e thu, tutu përshamën për një ushtarit edhe zden mu tut, a vëten, se su tut kur, a vëten. E, si një fmi tash përshamën, që s'ka përjetu luft ku gjo, ti e thu, tutu për dikujna, aji zden mu tut, a vëten, se e ka lirin e plot në kejtë sen, a vëten. Për neve, du më dhënë që jemi gjenerata të mesme, ju avancim, po ma shumë se që ka s'ka kushan. Fantas të alëm pak aktrime, li ke fillu dhe njërësh edhe në muzikë që të rejdojnë. Ato erë pasire, po, erë pasire. Si hobi. Erë pasire, po, por
Në fakt jo. Je i koncentrum vetëm të bëfje e programinë. Po, realisht, kështë dhe projekt, si do mas serialet, e dojnë o si punë e shtetit. Si punë e shtetit. Do është pa tjetër zë ditë me shku në prova, mi a kushtu 2-3 orë provës. Mane 2-3 orë të shpia me konsultu tekstin për ato sene. Adhe në gjithë ditë është kjo një farë rutine ku një ditë 2 javës, mane ti merë këtë ditën, kërë njësë më një gjithë të imrami me dita e gjirimit me përfundu epizotën. Mane jo në aja eksterjer me gjiru, kështu që adhe në deshtet lidhë si projekt mu përkushtu tonë kohën kënej. Te muzika këtoj e kena bo herë pasere, një periud një 2 vjetë, 3, nuk 3 jemi marë pak ma ma bile prezentimin e parë në live e kom në Ferizaj. Po, me dy kur i kundu, më thonë, kur kemi fillu. Prezentimin e parë live në Bar Akademika, që nuk e arroj restoranit që, po mnej klubit që kemi performu. Edhe Kampinja jo. Ajo u konë, qire, ajo u konë riski për dy paltë, se performansin që e bëjësha une, e bëjësha stand-up komedi me muzikë. Po stand-upin e kumë pas pak të bazum të ajo që të quatë banale, të do fjallë banale, të këthimi teksteve mrapshti, adhe në more mrapshti a kumë fuqë të të popullë, adhe në. E mani, zdesha dërvishi është pronari, se s'mu këtë e kemë një dërvishi, këto në Ferizaj. E mani, zdesha qysh më pretë publiku, abëtën. Mu sot që më boj vonë për formën, s'u në thash, ej, e kemi dy mundësi, kemi një mundësi me i grau, qysh i grau, unë edhe njëmë me uruj, dhe mek me, a i grau e në thash marë e mrasht, a graj marë e mrasht, edhe aja nazë më konë fantastike, dhe pe aty më nejë konë vazhdu një 2-3 vjetë kemi bo, kemi performu edhe në Top Channel dhe në televizionet tjera edhe kështu më ratë. Po, si punë, si të quj me u marë tënë kohën me muzikën për mu ishë shumë e fështirë. Sidomos kur ki familje se e ki performimi i bëhet zakonisht natën, e ki 8-9-10, fillon të e në 2-3, dhe jo në këto kushtet pandemisë, po adhe në 2-3-4-5 në shku në shpe. Dhe ma ne kur që është më njështë ty në 8, thot gruja du të me që u qikë në shkollë, ati ke performu të e në 4, adhe në është shumë e fështirë. Se kishe mu ndoshta mu adaptu edhe si këngëtor, se e treguve që edhe në fillen për shembul me kafenin, ndoshta kam qenë atur vështirësit, edhe dhe diso je adaptu. Qire, une nuk është që është bimë adaptu, se ato e kom të muzikën për posë që kom kryu shkollë, abden edhe kom talent edhe për atë punë, abden në këndoj edhe bëj, se qka vynë aty mu vynë një orkestën e tonë, kumë për cilin do lakit mija që i bëjtu këndu, abden. Nuk o të lasha me bëj atë punë, po mami e takës, jo, ato nuk do thëtë që e lo, her pasirën e mena këthena për të ambush një bërslëk të shpirtit të amë, dhe nëse muzikën e du. Edhe, po mëne i pej fmi e marrë ma atë punë. Por nuk me ndonë që me posë për fitinë? Nuk me ndonë, jo, ato nëse, edhe kure ku mbo, na e kemi bo për apërsisht, po mëne e kemi bo zakonisht për pikë qefit, amë dhe në ku kemi posë këna si dhe ne, si band, edhe unë e personalisht, edhe e ku mush një pjesë të stand-upit që stand-up komedisë që une tut nga shumë me bo stand-up komedisë që është bërë në përbot në teatr veç vetë me bo dhe me ishti me kesh penzojnë 500 veta. Në më dhënë, nëse mu mje për një si detyre, une shumë tut nga, më së thomi shalli. Se është përgjithsi shumë e madhe dhe pak njerëz e bojnë ato. Ata njerëz që e bojnë e kanë shumë të lindu në atë puna. Shumë Anglia njifet për stand-up komediantë më të mlej në botë. Edhe kur i marrë me i po ata njerës, për shemëm një orë performantës, qëfar energjie, hupaj njëri, të thë ku i gjenë këto, abden, o shumë. Dhe mund edhe mu si profesionist i kësaj punem tutë, abden. E kjo ma ka mush, dhe mund dikoriku, kër kemi bo muzik, edhe neja që kemi bo në përket qytetet në Kosovë edhe në Shqipni edhe kështu në ratë. Dhe mund ma ka përmbushet pjesën e zbrazë që kumë pasë stand-upit me e bo, abden. Po,
Po, dhe momentalisht ne, pra nuk e kemi plan që me po me voti çka drejt. Çelë njëherë për njëherë jo, njëherë për njëherë jo. Por ku pasuaj tregu. Her pasere ka e bëni kong me orkestrën dyku. Këta edhe orkestrën e kam fantastik janë, edhe kombinimi janë shumë mirë. O Fatos Berisha, regjisori që ka bu familjen në plot projekte të mëdha, e të vogla e tonat. Fatos Hoxha është vllaja Eliza Hoxhës, këngëtares. Fatonin Sufi është tashmë këngëtar që ai është në kom të vetë, ashtu thon punon. Edhe kombinimi i jon ka qenë shumë i mirë. Domthonë, edhe energjia jon edhe tripat e humorit edhe të ketë që ka ndodhë dhe që ka ndodhë me Dykorik. Dëmon, e veçan të Dykorikut është që na zbojmë kur provë. Dëmon, jo, na e kemi, dhe me, e kemi një nejë në filan venin, ose ase, edhe i marim instrumentet, trupat edhe dalim. Pa asë një provë? Pa asë një kurs kemi bo provë. A ka posëm ndo një dështem pa provë? Ja, zahë nuk kemi, ja. E me që jemi të fusha këndimit, Fatos, cilat nga projektet e tua, muzikura e kip ma përzemët të teme? Këndimit, e kom tribut të Riza Blasa njënës që kena bu në kujtim të Riza Blasës. Po. Riza Blasë bu një kong me Sharkijat, me Qitelijat që u kong të njerit, na e kemi rikujtu dhe kemi siel në një form që unë e konsideroj që është shumë interesantë. Tash kanga ka gafti 1 milion klikime, jo, disa ka 200.000, anajsan, se vi, se kum po, po e ka shumë të paprek, unë atë që pibleshin këto, se kum ditë, pibleshin klikime, po, është asë, po, unë e di pej inkomave të ndryshme të njerëzve që ma qënë edhe ngotë në shumë vene, në për dynja, në për asë, në shumicën e klubave të natë në Londër, si do mësë është një farë klubi këgja e mirë që e mojnë shqiptartë, thotë gjithë e mbyllu me këtë kongë. Kaf, kur e mbyllu klubin, e shë e këtë kongë, kryet edhe e mbyllu. Në ngohet, ka gjithë si kongë. E ta ato se po i bleshin klikime. Po bërë. Po bërë se e rafë të qamën për të shtopru. Po, qëre, nere na ofrojnë këgja, përmënë, te si menojnë që ke hinë këtë industri edhe te je i varën për ishtu në sene. Po, na kanë 3-4 veta i kam që na kanë thonë me i ble. Pilem kanë thonë në Instagram me i ble, ado me t'i ble, e ki një farë pakete, e shpenzat euro e ki që ka, 100 euro e ki që ka, edhe, për sinqeresht. Edhe, paj, nuk jetojmë për mua, one personalisht nuk jetojmë për atë pjesë, kështu që, o shumë a mirë organike me qenë ajo pjesë, apë dhe. Mane është tjetër sen kur një band ose një këngëtar merët me atë punë dhe ka biznes atë punë, adhe mane ti o logike ke punë se ti do shme investu në ftyrë tonë për me ecë për para, apë dhe. Të janë një shpejt duke se kështu me radhe, apë dhe. E na, përmëne, une të konga nuk e shof ato që i jetoj pisoj, se e bëjt tjesht për qaf, erë pasirë për tu. Që të tregove se erë pasirë mundime me po. Qasht. Aktorimin profesion, këndimin hobi, të flasim pak edhe për jetën private të Fatosit, se e kalon një ditë zakonshme të jetës të. A, Allah, së mi më të kalzu. Kalzane, vjekes. Në fakt, nuk këtë që bojmë në esën shumë interesant. Momentin më të bukur të ditës kërë e nisi, unë e kam një 3-4 minutë që kërë e api vetës një kërë e pi një kafet mëngjesit. Kafen e mëngjesit edhe një 2-3 cigare që shpesht të bërë i kryo. Ma një ditën tjetër e kam, për unë e angazhem normale me qikat, mi marë, mi qu në shkolla në esen. Me shku të punat të gjirimi. Edhe ka pak, po mëne këto të zakonshme janë mëne i, po adhen, pej, qështë e vërteta pej pandemis, pak më ka hup për rjedhës humbis këtë me dojnë me pikofër, adhen. Dhe në kjo është nështëta e mira e pandemis që më ka ndodhë, dhe në ka viti i tretë gati për bëhet që une nuk dalë më këtë dikanë kafe mi hup 3-4 orë atje, adhen. Dhe duhet të ndikohë pozitive? Unë e marë si pozitive këtë punë, avdhen se o thjeshtë humbje kuot, ashtë dhe në një moshë ku je e mesme, avdhen për një me e vlerësën mos që humbje kuot, me dollë edhe me pi 3-4 orë kafe pa nevoje, avdhen. Në kapak e kom edhe një biznes me cilin jom në pauzë për shkaqit teknike, kultivimin e këpurë dhe se bojmë.
Okay, po, për shkaqet virusit e do farë, jo virusit korona, virusit mrena në ato salat ku e bëj, ku t'i bëj këpurdu, po e kam një ngecje, po mnej, ajo për t'bëjk edhe ma t'fort, ma nej kur i hendi dhe ki merë do obligime dhe sene, edhe ki një dështem, po dosh me prit ma ase, adhen, edhe ma atë pjesë mirë ma shumë, po zakonisht është e thjeshtë. Sa është e vështirë për shembull për juve që të keni edhe angazhime tjera, ndoshta të mirë financiarisht, po a ju pengon apo thjesht e keni diçka që merrën me ato juve që financoni? Ra, jo, unë e marr personalisht me atë punë. Unë e marr personalisht. Do të thonë unë e përmbushë veten në diçka të kjo puna, kur të vini të furtë se është, do të thonë e ki një farë komposti të quhet, çaj farë. Kompost quhet pletë që i përmasën qekshin, yeah. Kompost quhet që i plehu i asaj dhe një farë dheju për mi. Dhe ta është i mush salën edhe janis me prit, a vëdhen. Edhe 21 dit t'i s'ki kur gjën ta. Ditën e 21, po, ditën e 21 kur hen sal i ki full balë ketë këpurda, a vëdhen. Edhe për mu ke shumë interesante, se dëmën 20 ditë që kur hi ditën e 21 i ki të amën një njësit me dojrë, adhen ke shumë atraktiva. Ja, është interesante kja dhe për mu se nuk e kam ditë. Po, shumë po. Edhe është ma shumë që përdo kam e brit 21. Po, 21 ditë, po. Ja. 21 ditë ke, po, edhe 21 ditë ma ne i ka vjelje. Kur e kryin 21 ditë para edhe 21 ditë vjelje, ma ne e kryin ciklin e hekat dhe edhe merë dhe unë të. Po. E që the, veç të investimi nuk është, dhe mund një marë, ja marë direkt me atë punë, se më ka bo për vete, a vëzhen. Si biznes është shumë interesant, është shumë i mirë, dhe mund kultivimi të na, është, jo të na, në këtë botën, kjo pjesë ke shumë e fështirë, a vëzhen. Si të mos kjo lojë këpurdë, se fjeshta infekcioni, infekcioni ose virus hinë mrena dhe të merë në këtë salat virus. Kjo ke shumë e vështirë në këtë botën. Për shembull, së fundmi për një shokut që blej ke jashtë diku në Holandë, ajo firë në Holandë që është gjigant, dhe mund diku 20-30 tonë ditë për dheke. Dhe ajo e kishë pasë që të punë, dhe mund virusi po kthej ke zdo 6 mujë. Për arsysë se ti dush me konë shumë, dhe me higjiena, dhe me konë maksimale. Laborator e sapi është, a vëdhen. Kur kanë dështime firmat që janë gjigante të mdo me 20-30 tonë ditë mi prodhuat, ajo është po dhe qëfar prodhimi dush me gunti. Po, e tash të na dvoglat kneje që jena është shumë e fështirë. Du me thonë, jo mirë mbajtje, po ti qa që kishë regula strikti, sa që e pa mundur edhe teknologu, edhe teknologu pa dështu, nëse heni në sol, me qëto tesha, tash në qatë sol, mund është me pasë infekcion, se s'pi muaj ma shumë më për këpun. Tash me që të të tesha, kur hen salën tjetër, ti e bartë infekcionin. Bartë të të të... Këtë dush muhi, mu dezinfektu, se për hinë salën tjetër, mi ndru tesha në shtadhe mulla, me bo të është për hinë tjetër. Okay. E kjo, te na, përmërej te une në të rast, te linja, ka pasë kësi lëshime ku jenë hi njëzia, përmërej, këtë salën ato, dhe mu më ka dëmtu pak, po si dhe që tjetë, kjo botë është për të fortin edhe për ata që durojnë ka pak, me rinis prap, me... Shpresojnë ta të kajosh edhe këta dhe... Po kjo vjen prap si pasoj e jo të qëndru shmëris ton të ana e profesionit. Se unë, nëse kësha pas profesionit qëndru shumë me projekte dhe me pagesa, unë pse dhe u dashtë më marë me kultivimin e këpurës se mi njëse blerimit vladit me prodhu kuzhina, për shumë, ose imobilja, pëtën. Me bo punën teme, po kur ki familje, ki barë, mi shpinë, ma ne të dosh mi hi edhe do senave tjera. A me ndanë se shumica ndoshta nga artistat, qoftë aktor, këmëtor, kanë ndoshta një biznes dytë që mbohen më shumë ndoshta me atë se jo gjithmonë është ajo, për shembull, ndoshta dikur nuk mund është me qëndru në skenë ose diçka dhe ose vinë generata treja, ma ndaj ndrosh, edhe do të me pas një biznes tjetër që për me qëndru financiarisht. Në fakt, kjo pa tjetër duhet të na. Po mrej, nëse... Se do mos në vendet jo, të... Po, jo shumica aktorve, pak aktor kanë edhe biznise tjera. Këtë që ka mujnë me pas, pe kolegve që e njafë, në mujnë me pas në i restoran, në i kafeq, ndërsa edhe në i punë të këtuk, a bëten. Po. Flas pe gjënatës që e njafë, a bëten, pe kolegve që e njafë.
ndërsa të tjertë, ose për gjëratat e reja, unë e kum kry 2004-2005 akademin, e derim tashtë, unë e shumë pak aktor e di që jetojnë për kësaj pune, edhe punojnë, ose plët studenta kanë kry, kanë përfundu, edhe ti më nëshmi po të bo punën e kamarierit, abden, ose të bo një punë ketë që nuk i takonë si aktor, vëllan. Është gjuna kjo pjesë, po si do që tjetë, e qashtë tre kemi na. 1.8 milion jena dhe nuk kemi vend për shumë aktorës që ti mja siguru kejtve një vend pune ku ti e kryon shkollën edhe jeton ma nejpe profesionit tonë. Edhe teatri kombëtar, për shembull, 7-8 teatrë sa janë në ketë Kosovën, kanë një ansambël të teatrit të qytetit, për shembull, ku janë të punësum, po janë të punësum 10-15 aktorë maksimalisht. Edhe me 15 aktorë ti duhesh mi majtë një jetë. Edhe në përmëni plas një jetë, dhe sa delë penzion që e aktorë. Edhe, po manej, kur merë me shqit, ti ki me shqit të 1.8 milion. Edhe, është me fështirë, shumë i vogër si të tregë. Për shumë, kishim qenë aktorë në Turki, ku i ka 90 milion, ose në Gjermania, ku i ka 80-90 milion banorë. Aja është kom pak ma interesant. Se e bën filmin komercial, edhe në 90 milion, kur e bën të filmin komercial, i ki i penzojmë 200 kinema. Në 200 kinema ti e investan të filmi, edhe sponsori hen të filmi se e ka inkomin për biletave që shqitet në kinema, a vëdhen. Ndërsa të na, për shumë, i shten penzojmë 3 milion me një film, me bo komercial dhe bo të mirë, edhe i ki sa kino në sëdi në ketë Kosovën, për arësisht, pa edhe penzojmë 10 kino janë. Në 10 kino maksimalisht ti pej shikushmëris më të mirë, në Kosovë i ki 300.000 veta e kam po. 300.000 veta, ka 3 euro bileta, bëjnë asë 1 milion. Asë 1 milion, dërsa ti ke investu 3 milion. 3 milion. E të qaj 1 milion që ti ka një përqindje edhe kinoja, edhe do më thonë ti jënë minus, po të dush me thirë këfori me të një mua. Ske bo kërgjo. Do më thonë edhe si... Po që ishim me këto, po... Po edhe mshme, po edhe mshme. Pra ndena s'kena kapacitet si shtetë, si numër, jo si shtë si numër i popullësis me pas artë, edhe komercial edhe të mi. Artin që quat pe qendrës kinematografike e bën një film ku i gjunë shtetit do pare, për të shku në një festival në Evropë, në botë, ku do të shofta jo, edhe thjesht për të prezentu një kulturë tonë. Ajo është d'akord, e do atë rëkitë edhe në regullë, dhe. Edhe honorari i aktorit edhe ekipës është ketë për toke, edhe pse aj për të pot i ka atje, mështë në është aje thirë një regjisori madhë, ose një projekti madhë, ose kështu më radhë, a bëde? Për kure kështë është ketë, kjo në funditës është një ondër e keqe. A, tena, a, nëse je, në Turqi, përsham, në Turqi ti ki aktor që paguat 1 milion euro një epizod. Një aktor. 1 milion euro një epizod, a bëde? Dhe më thonë, pe aktorëve të thjeshtë që pak kanë namë në Turki, e ki diku prapërsisht 40-50.000 euro epizodën. Po, aj, mandi e ka të rekë shumë të madhë, se nuk e ka veç Turkinë, me e ka ketë dy njënë tash, për shumë Netflix nëse e merë, Turkinë e ki gjurën e dytë, mas anglishtës, më ata prodhojnë shumë, po kanë shumë, kanë trek të madhë, kanë popull të madhë, të madhë, a bëten. Ndërsa tek një të regove që ndërsa një aktor shumë që përfundojnë studimet edhe... Po është kamarja. Ose prodhojnë këpur dhe asionë. Tek fusha aktrimit, ta është aktor të rinë në Kosovar, a i kështë edhe një këshilë për ta sugjerem? Këshire, këshillën edhe sugjerimin më të madhë, po këshire kjo pun është interesante, kër e donë profesionin, a vëden, e aktorit, se kjo e përbush vetën, më ndje, a vëden. Une, për shemblë, në rastin tuj, ku marrë disa kilometra, ku më bo për ta prezentu një pun teme, a vëden, pa me qefir më të madhë, a vëden. Nëse se kësha dashtë këtë punë, unë e të kisha e njeru edhe ty dhe ty, edhe tjetërin edhe kësha dhënë qaj e se si jam në ato tripa, përde. Por, kër e dëmë punën, e dëmë profesionin, pra nej tanë që e ke zgjedhë për jetë, kështu që të studentat e rritë, kër e zgjedhë si profesion, do shë më marrë ditë natë me atë punë, përde. Edhe
tash është pak më e lehtë për studentat e ri, për aktorët e ri, aktoret e reja më u prezentu puna e tyre në këtë botën, a vërtet. Së është një derë e madhe e hapone për këtë tritë e këtë botës ku e ka emri Netflix, a vërtet. Që ti e shetë projektin tonë koftë pe Indis, koftë pe Kosovë, pe ku do të qoftë nëse ti e ke botë temën interesant. Shitet, edhe pe qëtujit i du më paguar shumë mirë, abden, pe klikime. Kështë që tash është, du më thonë, shumë ma e madhe mundësia se në periudën kërë kemi njësë na, mas luftë 2004, 3, 4, 5, abden. Tash ka avancu, du më thonë, që ke puna e rjetëve, të jeshet e qenë një kanal në YouTube dhe të jeshet vetën, abden, jo shqip, fatkesisht, po anglisht e shet vetën, abden. Edhe këto në e këm pa pej qikave të mija, përshamu njena pej qatë i merë kohë youtuberat në dynjeja që ndodhin sot, që bojnë youtubera quët të ke gjua e sotit, sot që ajo është e dyat, këtë fmit përbesej të kësaj moshe që e këshyre me youtubin, po e kanë një shembul ku jënë të shuj dy analfabeta që s'kan marrë kur gjo njetën e tynë në shkollën e diçka, po i kanë bëhë dë fmi, dy tre fmi, edhe këtë jetën e tynë janë tri unë, i kun po të i këshu qikat, janë 24-5 vjeç, ata njerës që bojnë youtubera, gjirojnë vetën, e gjirojnë grunë, të ja bo Bugatin, të ja ble ajo një Ferrari e kështu më radhë, dhe pe që të një klikime ata kanë bu miliona, a pëtën. Pra ndaj, tash që kjo e reja, apo të me lidhët e aktorët, dy njerës që s'kanë kurzo njetën e tyne, me YouTube, me kanal privat, kanë bu miliona, mund tash të titë që njef një profesion, edhe eki qashtu, ekipe ngushtu të vinë me gjithë një ide të mirë dhe me shpërthynë për dy njerë. Kështë që është mundësia shumë ma e ma dhe këtë një trive, trijave me u kalzunë për dy njerë, a pëtën. Atëherë, Egzon, nëse nuk kemi ndonjë pytje për intervjist, kalujmë atë të pjese rubrika të regot vërtetën, për disa pytje ma pikante që kemi për fatos kryezion. Për harë koftë, e pas që kështë të këtë pak ma e shtira. Mirë po vazhdojmë blok të shkurtër marketingu dhe rikthehemi sërish në studio. Paske shok të metrë. Po. Më thonë, lodi, më të lirë, o shok jani. Edhe de facto, nëse se kam shok, e kam baba, i edhe mund, ajtë që ka de facto,
djalin e ti e kam shok shumë. Apo? Në rastësi shumë mirë. Po përveç këtyre dy sponsorave, ne e kemi edhe Agjencionin Turist të Kosovës, i cili edhe mund të realizimin e këtij misioni. Pa tjetër po, është një agjencion. Super, a petë ju bëjtë thire sponsorat tjerë, po me lokal që atë kuto që tjenë të venit, me ja undikmu të rive tonë, realisht se përqojnë kulturë të rinia e sotit. Në mes emisionet me njës që mund të rasë puna e me që e mështumë, dhe bëj motivoj të letë tri treja për të marrë me një ose x pune në nejtën të rrë. Ta ndë i tiri të rapë sponsorat tjetë. Me ja undikmu ju e Faleminderit shumë vatos. Realizim të emisionit që është shumë interesant. Faleminderit shumë. Ne jemi falenderu se realisht pasi që din që nuk e qenë tashe një kod gjatë në televizion e lokale dhe është vërtej ndirë dhe knatësi që ke pranu ftesën për emisionin 05. Knatësi e veçantë dhe kjo, kësire, nuk është që nuk shkojit në emisionet për një x arsye, po koha kë ju mëftut ketë ke arsye për unë më njësë më artë, se pata një projekt 3 më artë në porta. Ashtë. Për bëfejnë. Pra ndaj... Dhe të kemi qëllu, kur e kemi voftesën. E, vërtet. Edhe intervjisa du të me pas një farë karare që të... Arsye, ashtë. Me shku me qajtë dalë në televizor, po me shku me folë për një x projekti, që manej me pas një kuptime në televizor. Që që knasësi që e një porë. Faleminderit shumë. Po vazhdojmë tash me rubrikën të regojë për shtetit. Shorë që kjo e vërtet, hajnë shorë. Fillojmë me disa pytje, pak më. Mes Donat Qosjes dhe Fatmir Svajion. Dët. Dët. Shumë shpejt për gjithje. Ja, në ndoj, njërën prej dyre. Si kolegë pak. Edhe si kolegë, edhe si shokë, po mëne me komunajt me dytë për njërë. Po. Vindon. Rego. Me ndoa donatën ma ne bufin a e mërë anën dyre në ashtu. Ok, rego. Sora me këto po e lejuën, nuk po ndonë, po ndose nëse ka pytje tjera, atë në vejdo. Kemi edhe një po. Rego. Instagram apo Snapchat? Përdor më shumë. Instagram, Snapchat, s'kom heqë. Asë një herë. Nuk e përdorues? Asë një herë, kur. Instagram, mirë në me ta. Kuq është e gjysma jote tjetër? Pa familja, lezik shumë. Familja? Po familja. Po gjithë kjo që edhe e presë, realisht. E presë në më po. Po s'me me thonë gruja se i kom edhe qikas. A vëzër, kështë që familja. Familja. Futbol apo basketbol? Asë një onë. Asë një onë? Nuk të përgjën shumë shpejt. Të përgjën sporti ty kështë asë atës? Nuk këdu. Jo që së më përqen, admiroj punën që e vojnë ata njerës, po... Pa nëse jo është përqenë futbolli ose basketbolli? A, futbolli atër, futbolli. Pak më shumë. Pa, futbolli. Edhe pëse së shafë. A, mirë është me fitness, apo dhe shka se edhe fitness? Po, jo, me fitness e marë një 6 muaj, edhe këto e këmë bëhë, kjo është interesant, e këmë bëhë për ta motivu bufin, mi e këdo kila. Pa, nuk kem adhërës shumë i sportit. Në regullë. Ushqimet e ditit apo ato tradicionale? Tradicionale, të vrejt, apo shë. Ok, kemi na realisht ushqimet tradicionale? Po, e du për tradicionale. Na, unë jam gjeneratë e mesme, i kam 14 vjetë, dhe na jemi të rritun me pasull, kompira, gjyveç, speca, adhe... Cilin për i këtyne e preferon ma shumë për shumë vullë dhe që e hanë në shumë qërë? Për gulashin e du, ka gjalla, gulashin dhe fa. Gullash, pita ti du, me spanaq, më pëlqen. Pogaç më pëlqen këtë gjë, pogaç. Çaja tradicionale, po edhe flija, po nuk ha shumë, unë ha pak. Me mos. Me ha pak, a më. Për jo, po për ta rujt thjesht vin mos më dal jashtë aty nëse s'ka nevojë, më ne më muar me shnet. Na trego pes mesazhet e fundit në WhatsApp. S'kam. Spërdori. Spërdori WhatsApp. Ok, e ndrojmë prej WhatsApp në Viber. Viber më me pas bëse. E këta një për shembull. Se është e bukur kjo për shembull kore... Dhe në ki Lena, gruja. Lena, ku do me të hevon? Lena, gruja. Blerimi do së të jam në Ferizajt. Egzonit ti i televizionit. E pas na depo market në të shokut. E pas na umën qikën edhe yllin reklam. Dhe të latë janë këto... Edhe qika a gjithë rona. Pa e ndirë shumë edhe
është bërë kjo pyetje ndoshta se mos tani. Shikuesit ju intereson ashtu edhe çe tregove për ushqim ndoshta më shumë me ditë për jetën private për shkakun çka bën, çka han. Me çamërrësh se me ato për shkakun që ndoshta jemi mësuar më shumë edhe për këtë arsye rubrika tregove në fakt po, në fakt të puna e ushqimit sidomos të natën atë profesionit, po edhe këtë njerëz domethënë më shumë ai kujdesshëm edhe me zgjedh çka pa han. Domethënë se te koha tash ku jon që të nësera që bëhën se anë abden dhënë është ketë kancerogen ajo punë abden pra një jetë e kena kështu që abden kur e zgjedh e hanë mirë, anë shëndecëm dhe e në regull abden. Vazhdojnë me pytjën tjetër, si pas ti e fatos, cilë është reperi më një shqiptar? Reperi, qëve e admi... du më thonë, e admiroj kreshën edhe edhe festimin. Qato, festimin e njofënë. Për rapin që e bojnë, po temën që e trajtojnë brenda kongëve, tënë e admiroj. Se më thonë, nuk janë rapera për t'i bo do 32-shet që i quim na, ose 16-shet t'u folë, 32-shet që unë nota, 4-shet, 8-shet, 32-shet e kështu me radhë. 32-shet quhen reptura kur bën rap. Por brenda projektit e ka një temë ku ai e zhvillon edhe jep një motiv te njerëz edhe te masa ku edukohet. Përderisa janë do të tjerë ku përdorin jo botha, jo femna, jo droga, jo çdroga që është zero motivacion për rinin edhe për njerëz që i ngojnë ata artista. Nuk ka që se kësha bo edhe unë për njësëna për i vetës, a vëdem, por e admiraj thjesht do njës që e japin një mesaj. Në fakt, arti është që kjo. Mund, si të konga, si të repi, si të opera, si të qka të dush mere. Mund, ti të dush me pa me bo një diçka për me dho një mesaj. A vëdem, te dikosh. Pajtojme edhe një me këta si emision që janë gjëndër e perët më të mirë. Shqiptar. Se edhe e bojnë muzikën e mirë dhe e thash ato, edhe trajtojnë temën. Dhe më thonë, lidhemi te shumë vite për mas. Dhe më thonë, si këngëtar, mu më ka rastis në RTK. Për shambull, e kam një kongë 2006-2007 e këmë bo. Pse zi qka që është e mirë ka fënë, një kongë të parën që e këmë bo. Dhe më thonë, qatë kongë për me e qu në transmitim në RTK në 2007, dhe më thonë, nuk u dasht me qu fizikisht i CD-në atje, u dasht me qu me post, për shambull, edhe posta me qu në redaksin e RTK-s, ku ka qenë një grup njës ku e kanë filtru kongën tane. Dhe me thonë, a është kongë e cila ka muzikalitet mrena, a është kongë e cila ka tekst të korektum dhe të mirë fillë që ti me edhe një mesaj, edhe a duket bukur spoti. A vëzhen? Dëmëdhënë, nëse kishe egzistu një qësi rrugë e halane, konsideroj që shumica e këngëtarëve nuk kishe mujtë me kalu që të farë. Po, ma ndek ka dhe gjenë rrugë kjo, kërë kanë bëhë kanalet e veta, YouTube-in e vetë, këto sene, a vëzhen? Edhe ma ne kërë kështu shë dhe ja drejtë e njerit të pjekur me ngu ose mësë me ngu ato, a vëzhen? Po, si dëshë tjetë në përgjithsi, dëmëdhënë nuk bojnë. Kër i merë disa kongë këngëtarëve që kanë nëmë të matë të nanë, Shqipnije dhe Kneja, në përthuj që edhe në Balkan, Kanari, kër i a merë tekstin, këkatis që a gjenë logikën e një fraze e tekstit ti. Nuk ka kur falë logike. Këtësa, dy reperet që i përmendëm në cikisha dhe... Festimi, unë... Po, e mërtis. Që është tema... Po, e respektoj për atë pjesë, po. Ashtu edhe një dhe është realisht që kemi bisedu me festimin dhe ka pranu fisën, por kam vetëm vërtëm dhe akordimi. Besoj tash mas qësoj dhe kur të shetë që kumë lavdru në vjenë ma letë. Jo se kumë lavdru në kumë full fakt që shështë. Êshtë realitet, po realitet. Dhe ashtë se nuk e lavdru ma po diqka. Sora, kemi pyte tjera? Kemi edhe dy pyte tjera, mes klubit të natës dhe kinemas, cilën do zgjidhje të shkoje? Tash për tash ak? Tash për tash. Asë njona. Edhe pëse nuk janë hau për klubet të natës? Asë njona. Asë njona. Une në klubet të natës edhe... Kërë më konë këtë i rritë, dhe më shumë pak këndalë.
Nështë ta për mu ka qenë pak kjo se i puna e televizionit, mani kur të bëm pak nëmë, atë në duesh me rujt pak privatsinë, që është shumë e vështirë për neve, po. Edhe nuk më pëlqejnë klubet e na, domthonë në një ambient ku ti ke shumë zhurmë, edhe në qatë zhurmë ti dalë mu dë fry, apëten, për mu së më ka pëlqyë kërë kjo puna, apëten, që ti dalë në zhurmë mu bënë nervaz, apëten. Edhe ku shkonë shpet, të bojnë vesht për një të në gjasht në sabas, në gjumë i për zhurmë zveshve, apëten, atë pjesë e ure, dhe se ku më praktikus për i ri, kur jem kona, apëten. Ma si është kafet e mëngjesit janë interesant, në gjithë i ku më bo. Tash për të gjithë ne, kafet e mëngjesit. Ja, ma të mirat. Nese, në mëngjesit nisi, ma ne zote edhe ku përfundojnë. Dhe pytja e fundit për Fatusën është mes Teuta Kresniqit apo Leonora Mehmetaj, të në ndozë gjithje. Patë mire, në dojtë tash këta. Këtu realisht, në do me ndohë. Këtu nështë të spofletë si njëzë, apo si kolege. Profesionalisht. Po e dyja të nkonë profi se... Njëra pak. Së ishin mujnë me qëndru në skena gjatë nëse së ishin konë profi. Qa ashtu, po jo jo, për skenës, neve në kanë lidhë 5-15 vjetë, apo dhe. Po Fatu si për shambull, cilën e zetë që qënë të projekt tjetër me bashkëmë në me të, se... Po e të utën për zgjeve. Me që Nora është në Amerikë, së këne. A pëtën, se t'i shkon këne kësha thonë Nore. A pëtën, të vuta. Me këtë ndoshta që mi mbojnë dyat raportet të mire. Jo, se të vutën e shok këto. A pëtën e thotë brava, e Noren se shok, se është në Amerikë, s'ka status të mirë të letrave. Te ti bërë letrat të plakëm. Po, më njëjtë të dojnë, nuk përpeshën raportet në asnja. Nuk më besoj që ka Këto ishin edhe pyetjet e rubrikës Tregot Vërtetën. Faleminderit për përgjigjet e sinqerta, Fatos. Ju uroj shumë suksese. Juve kënaqësi e veçantë, univa shumë i shlirë si shpitala. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit. Vërtet kënaqësi për neve. Do të shpresojmë të takojmë edhe herë me tjera. Bëdhash zoti që të jemi na. Me dashur është kjo e tëra që kemi përgatitur për këtë emision dhe deri në emisionin e ardhshëm, ndesh në televizionin Festina dhe emisionin 05.